Mamma soltanto di felice. Lot, am un ochove. A ke she pas flight night tro? Pa pa binak, mir, mir. Ce mă unete? A pene i ondër? Pa pa zhe binak, dhe shka pi ondër a pos. Që fare? Cëllën e ke pa? Ondër be binak, ondër, atë ondëra që kujnë e vinë, ondër e sopi. Mm. Thash më se ke pa dhe njohë që e kum pa une. A del notën me derdh uj? Po dash be binak, da në herë, në herë, da në herë, ju, valet. Unë gjithë dhe dy orë dalë natën me derë të huj. Veshtë. Pa drumi, lakështi e madhe. A kiti pa drum? Jebe, binak, nuk kam pa drum, po mirë është me s'me mojt ujtë mena, se ata është me doli ashtë. Pa që e doli se t'ka qire, që i ka pan këtë? I pruna lejtartë i ndzëra pe i fushë e i shtina në mrena. Që që, ka nga lejtartë da? Hmm. Ta është përshkaj për marë pet buli. Që që pa të vinë pet buli? Pja u shti mrena në dhë. Ja be, që shumë jashtë i letarëve për të bulin mërë në dhe, mo, bre, binak, mo, kam thonë më smignojës letarët se më mërë në qafë, mu, unë, pa letarë nuk mëj me zhvillu lëj. Tja be, që e qëfar krize u po për pëntur, me në zikëm të buqë qita, edhe këta dhe më i tranë. Dhe me thonë, më s'me marë për të bulin, a? Ju. Pa shkaj pro për marë për bjetë që të, a bënë? Se i kum premtu që e marë. Pa, ja, pa qëfar për të buli, leja të far për të buli. Bina, ngëm, lejtarët me ngusë nuk banë. A më thasht ja u heki tutën, se po të të shenë fart lotë. Mu be kam shtike me flajtë në këllip të qenit, për me ma heki tutën. Mu haq. Mu haq. Mu haq. Ujlo, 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 ujlo. Ujlo, pajtje. Hëndi për dilni, pritëm që të jasë e kam punë të qka me juve. Mirëmëngjes. E gërqysh din leota mo, nuk kesh më rekonsiderot që është gjinie e but, ftyren për në ka morë, këtë matë me rru qiken. O drënësh, mësë mazë gata burë, qysh jasil ke për më interesant. Qysh jasil ke, në herë anisi mirë, bëse në bonit për shtype leota. Anisi ti ke dëgjëm, ti ke une një ati ke dashurin si koncept, unë kam dashruar edhe me por, i falke për nëllin, për thishten, mirë një herë. Leota qysh të të i folë për dashë një zoj. E ves te ka këthyn leota mëdë qysh dinaj. E t'ja ka njës, nja që t'ke gishtin. E jë, kemë bon, thë i ke jem, nja jesi thëm vetës lot, e t'eshti një gishtin, të nëzirë i blumbën, nja kalzej qikës, me ma tra nëj. Ani, e njësi falke diçka gjermanesh, për falke në trojtën e shuar vita të rejt njës, se kuptesha. E kje qika që e dhe i ke lajli? Kje qika? E ka pas mi thonë në nërë, po është zëtin, gjënoj zëtit. Thë i ke falë dhe ke zëtëni, thë i ke lemë reha, thë i ke jem në rorë punës, thë i ke e pas ke qosim, thë i ke shumë ka bune. Ua, e ku për punë e ke kje qika? Në StarTech, shku me lotën, keshën mi blitë e laptopa për design. Qa te o në gjezë me ta? Ma drënër se te valoj, adi një gjë këtu e i din. A ishë falu që ke kështu? Pasha, zëtën rënër, pehri. Pehri e kishë falë në onë. Po thu që lotëa më në nxanë, a? Sdi rënër. Zdi, që ose në kodë gabune, edhe dhe të me vestu mërën në vetën e vetë paka i njëri, atë këmi që të portokal të prej që ka linë do këtë kërë se ka desh. Dhe që zëmojt pak vetën, pak më konë pak ma pedant, pak me konë pak ma stylish, pak ma... Që të kam të rinarë? Drënosh, erdhen këta djemë, drënosh. Djemë që a bot? Djemë a vledë? Apo që në të plajta. Dhe rotë që të kam? Dhe ma u qutë, që shka le utë? E me së të fejsim këtë në bifejtë. Përshëndetje, Lot, përshëndetje, si jeni. Përshëndetje, dhe ki qërë pak më vanë utë, të marë i fundit, adinë në nëse shumë bon. Azo, djem. Rëndë, drejnë. Që po për binak? Ja, kur gjonë, vetë që letë zovë. Djem. Sa t'i kom t'dhirë këtë të zyret, se stërvitje se t'nukim.
Yes! Se me pak zëvën e që s'kejmë sërvitje. Pa të që ju ha drejë, që ju hanë. Që shgëzohen këta, si kur në në shkollë fillore. Kur të ishin zvjen matematika. Tani mas matematikës e kena pos pëshim. Tani u lidhë ke pëshimi i gjatë. Mas pëshimi i gjatë, dy orë të funit, nuk i majshëm kështu ashtë. Tani të nesërmen u kone premte. E lidhë shumë pëshimin dejtë honë. Red rej. Shi i kësh. Kome ditë, karo shi i kësh. Qysh për lidhën sanët. Për të për lidhë, lotë. O, binak. Rëpërlo, nalës e miro. Nalës e onet që kam nevoj në e senë në ty të vezë. Më stanin, hajtë. Ty të vjenë kesh me më thonë. One e nuk hasë problemin. Këto ka problem. Këto ka problem. Këto ka problem. Nalëm lotë se problem që nëllë në vetë. Këto ka problem. Nalëm për binak, nalës e miro. Se tash kam punë me lejtorë. A zërë lës mena. Mas porin pingej fokti që ju u gëzutur, unë e thashtë s'ko stërvitje. Se ju duhet me dosh futbolit. Duhet me dosh stërvitjet. Se futbolit shkërt e ko. A i njëri 80 vjetë luna dhe sha. A mu, futbol ju. M-I-S-S-I. E, binak. Nalë. Son hërë të më shenë lata juve ja u kaj nonën. A ty latë nuk të prekna. Se ty të kam edhe se dhonër. Qyshën pas kësë e nëmër? O ledhë qashtë. Ollë, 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 ollë. Djemë, e dyta, sëtë këna me full për kontrata, për rrugë. Dhe më honë për shtarë syje ju këmë thirë. Edhe katër ka dole për kompletojmë ekipin kontor. Ju bojnë një nërë që të, edhe më hinë në zyre një fa një veç e veç se përdu me full në katër syme se cilin. Qështë? Onë e hi i pari. Kush hinë para meje në në një kaj? Lotë shumë respekte për ty, respekte edhe për zotri Binakon, respekte për ty Rinar, Drenosh, respekte edhe për juve lejtarve. Qysh fol që kësë se bolash? Veç bolashat i përdurin që të fjallë, respekte. Krem përdur, 48. A ju kujtohet, a i fisheku që ju konë, 48. Për lidhën sanët, a? Po, binak, bre. Po, binak, nale, bre. Nale, bre, si e kam shkenirë, bre. A, për jështë hen me kesh, që kësë serialit tre vlëzrit. Për pak komedi, a? Me dek njëri të kesh. Me ta. Nashti që janë tre vlëzër. Për lidhën sanët, a? O, binak, bre, o, binak, bre, nale, bre, poshë, zëvëtën e madhë, nale, nale, o, burë, nale, se më pljose. Njës, kam qare pa më nalë. Pra, si shisha duke ju thënë, latë... Qish folë si bolash, pëtë pëllohet me ato durë, i qenë për pjetë. E, jo, zotri binak, po më vjenë këtë pone, nuk bona me durë. Gojën të qëky, a më rëvesh. Gojën të qëky. A more vesh. Gojen ta qky. A more vesh. Ta qky gojen. Ti si kes. E kryve binak? E kryva. E mirë. A zëvë djem? E këshim bo një kosh e këtë rrugën të Skënderbeu. U zateta me njonin me kërsh aty, kështë të u bo kërsh. Zaherë që e këshim këthy Skënderbeun pak ma kështë. U koni këthym pej Beogradi me shpot. E këshin këthyje pej Molit Zi. Dhe qka nuk është në regull me qëtë sëhane. O, binak, bre, o, binak, bre, nali poshë zëtin e matë që në olesh. Pa mas pari nuk i kërbet i që i ka full pali dhe rrug një koshë, një koshë. Skënderbeu, Skënderbeu, kërë kërë sot u full për Skënderbeu. Dhe vetë ti e të hitë e malidhja palidhje. Pa nali o burë. Jasë, fulli mo. O preka. E kur preket njëri, automatikisht i hup vetë besimi. E kena post një nip, që shto krejti thejshin atina mëse prek. Tëjt atë, tëjt atë, tëjt atë, tëjt atë. Rëshiti njëri, së drejtër në bëqëke. E ken njëft atë nipin,
U konë që aja zizi që po nej kënë të otër komtar. Pasha zëtë ne ma të vrojë që të drejësit hanë. Po nëllë, burë, nëllë, nëllë se e morë me full me lejtorë. Po shazëtën e madhe, djemë jam ordi pregatit me plan, me dri, strategi, me kretë. Po që jam qiti, pipitam, pitimam qiti. Nale vlebur, nale posha, allohën gjinolesh. Nale se të vrojt hatë resi që të ajvartë bëj. Qa pa të mbi pesh, vëllë? Lotë, falënderit shumë që madha fjallën. Kome bisitu diçka me ty në katër sy. Po, letë presin lëtarë të imrana. Pa, pa, vesh ju dë me full, në katër sy. Po, imrana se e vrasë. Lotë, që është të klubit, të kryesis, apo këpëton, është që nuk është mirë të tjetë me ditë. A, po në vetën të rëndësishëm, për, që është të kryesis, qëfar kryesis, s'kem kryesina. Unë jam vetë drejtër, pranor, trajner dhe krejt. Hajde më rëno, prejtë një të tjetë që të vini njohë njohë. Hajde djemë, hajde, jasë bënë rash për dy. Es mos më jap në syt, mos e bëni zraula. Hajde, rash për dy. Es derot hin rash mos më çër. Rinor, diç atje se vallahu i thu për tre. Diç atje. Diç mos më bëni tre. Zrauli, ec. Bën rash. Çfarë është? Çë? Ku je ti? Pse më kthe follow në Instagram edhe rash? A jeni lidhja çka? Sa s'm vjen me follow ti. Shërdhafsh. Kur follower sot mos të rriçin. Që njëre që më ka këti fëllëvin? Kukunon, që kështë për një fotografia është të fitness, alë i le, a je konë që të i lynë me vaj, kështë të avit që je konë i dirësit? Bla, ka më thabo, që është që në zemrë në koment. Për pëlqeve, dre, që është kështë e dollë? Që është kështë dollë borë, këtë muskët, këtë mantia, mantia. Hajde në bibesh, fëll! Fanë dirit, latë, që ma dhe fjallën edhe njëherë, për shëndetje për tyje, për zotri Binokun. Latë, unë edhe me folë për punën komtarës tane. Pa në ndë, hajde fëna që të jemë. Me gjithë respektin, Lotë, edhe në kontributin që e ke dhonë për këtë vend, për këtë popull, po vazhdojnë me dhonë kontribut edhe matë madhë. Edhe në respekt jashtë zakonshëm për ty e për kërejt njërë si ti. Mirë po! Bateri, lo! Spas në bateri. Shoj binak. Mil për çka? Me shumë dashamirësi, më duhet me të drejtu të i lotë. Nuk mund është me bo ma shumë sësa që e ke formu ekipin për këtë komtare. Po, që ka me bo në ma shumë? Që e kërë sërë me formu ekipin, stadiumin e kam, së vynë ma shumë. A mo, për me zhvillu në i lojë, zyrtare, se diçka nuk mund është me lotë. Andin, në i mitësore edhe ato me shumë problemë. Vetëm nëse e gjejmë dikon të njofë shumë adhen që me zhvillu në e luj, se për ndryshe nuk mund është latë. Kupetin? Hajt, kupetin. A ke full ti me UEFA, FIFA, FUFA, qanë atu? A ke full me qeverit Kosovës? Ose a ke full të pakte me një depotet Kosovës? Pa, nuk kam nevoj bre latë me full me kërkon, se unë i di regulloret, ligjet, krejt i di. Dhe më thonë nuk e ke privu? Pa, nuk kam nevoj bre latë me privu diçka që... Qëre, as me ligjet FIFA-s, as të UEFA-s, besa edhe me të federatës tunë, është e pa mundën me zhvillu një komtare paralele. Pa ti privu, bre burë, privu, tani hajtë e thëmë, e lati e thëmë, ha, thuk e punë me komtare nuk bëhet. Që mi thonë të shënë e lejtorve, a fre që i këmë të buli to, i këmë ashtru, ka e në djenë patriota, djenë bashkë luftetarët me, nuk mojnë e vi që hajtë që ashtë. Të kom paralem ru me ku, Lot, po nuk më ngëjshë mua, ngëjshë beken vlonë e binokut. Vraja, Lot. Unë e bëjt si zëgë, kërsas në dirë, ti mëte, e gjujmë dikon, nuk merat vesh. Jepë, binak, ti tërë temë është, le, kalëzëm ti mu që me bo unë me lejtorë. Dve ti njëri që ka me bo me lejtorë. Po, unë të kisha thonë, Lot, mi angëzhu të FC Lota në Superligë. Qëtat njëti lëjtarë që i këthi për komëtare, i angazhon a nej. Se nuk mund është bëllot me zhvillu lojen. Qunë lotë, lem vesh një 2 minuta me thëmë. Qashë, qunë poshë zëtën. Se e di që ka bëjën e me thëmë. 5 euro për t'i epi. Që? Si pasna. A ma patë një 5 shre që të dikon? Poshë zëtën që qohësh lotë. Vesh 2 minuta lema, nuk më vynë ma shumë. Se s'pa më esha. Okej. Ma, po është zotin lotë më suqu. Ma, më se më levesh me binokën. Zotri binok, a bën me dit, pse ke kriju kësi për shtype për mu? I mirë ishe për tullë ti.
Me dal shu pejt vëtit kat. Faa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 a
gati të ra. Ra. Në ftyrë. Mirë ke shukja. Benak, që u thërë mani letar mërëna? Cëllim pëdën të parin. Cëllim pëtë pëllqe ty? Ja, të vendas, kam shumë respekte për ty. Habet cëllim duush Benak, zato, këtë kanë me hinja fa njo, hajt. Ja, njoni është maj veçant, me që ato duhet me nisë. Hajt, Benak, thërë, dërraudën. Me që ato pëtë lidhën senet, ha? Dërraudë au konë shkrimtar? Po shkrimtar ka qenë, zoti Benak. Edhe Tolstoj? Po edhe Tolstoj. Edhe Derada u konë shkrimtar? Po edhe Derada. Edhe kë Tolstoj? Po edhe Tolstoj. Edhe kë tjetëri u konë shkrimtar Derada? Po edhe Derada. Robinak, Robinak, që u shkë thërë se me të mshke dita? He shkë burë thërë militar? Po djem, po është zëtën mo, pasha zëtën mo, së s'kun pi kërë mo, mërë më zbani hejgore? Mo, pasha zëtën zëtën, po djem, nuk e pi, nuk më zbani hejgore, nuk e pi, mo unë i mëre? Ani hajt, delko, del për pi, qëre. Qëtë është numri nënës, që ndodhë në i sen, veç e kontakt të një. Haulje doft. Djem, shimi për sëri në fshatë. Kabe, shenës me kale unë. Oh, da unë. Hajde që jopë, ullë, ratë. Men fri me sekretarë. Qa jo pa mujte, qysh je, qa e ki pun, qysh e ki familjen, ti, mirë, hola që ka boni, qysh është një me? Po, po, ma mirë është. E, mirë, anë, shuqë. Pse, që ka bos, që ka bos? Ka kërshqit bëca plinit. Qa e ka thau, bre? A, kine i vëdra vina në në të shënë, alë të shë? Sa më pëllqenjë së të rastë, kam qef mi po. Ma mërës. Ku, që e pa s'ka bon plinit? Pa. A me plin për në kja? Qa ma se të vrafi, qa ma të kam se kam qef, atë e një mi të buqë se dhe i fotografie. Pa një leku e ditën. Pa e ditë e bërlo se interesuna për letora, dhe në kam qef me ditë rrëth. Qësh pa thonë latë? O, nuk thira, je, o, Benak. Se më dakë që më thire, o, Benak, o. Që në i sanë që të të dera jam. Apo të kujtohet, a i rosti me Oleksin, që u patën qartë. Tha ishin zdesin këta të Oleksit. Kër e pata gjuë une, e diqë, apo të kujtohet? E, Benak, bre, pa dirë bre burë jashtë, mësë mpinga me letarë, dirë jashtë. A zërë që jë, unë e ty bobën të një, liftetarë i malë, patriarë shumë i malë dhe i këti i venit, kontributet e ti janë të shumë të moja, kështë që ti nuk pa mja morë ftyrën zërë morë. Edhe qatë fotografin e hollës. Qa më mësë harra se kam qeme post telefon. Një moj shtë fotografi që shtë. Kam ke thirë me full për Bob, a për marveshë? Mirë, në të gjëmë qa jëpë. Këtu e kemi kontratën tonë dhe gati. Që të është kontrata shullë? Që të është kontrata e kopë e në shullë se jam të pitë e lejtë portje o pak të tëftë. A dhe mësë të vanë në shumë, këpër. A banë me pobili, me këqyrëso rruga. 264 euro është rruga bazë. Tani në gola ki banunse, 2 euro gjysë në gola. Allah i lepte që munë është dhe të gulleve për një luj. A të del 25 euro dita shtes. Pak betre njerë pak. Që pak? Nga bete i munë nga të vetë i jeri, ty të vynë prevoje njerë. Tani kësirë nëse, gëpë njështë pak. Edhe mëse batë modër, me tida ka. Po,
Raoli më ka vetë për ty, Real Madridi. Kanë shku për ty me emën e mbjemen, qa qa ju për dojnë. Për ti me se balat me tjerë. O më thanë veç letë bana dhe pak prevojit e ti, ta në na e morëm. Ate në kështë që kapën e shkruje që të, une e fulli me ta agendat e Real Madridit, ane shkruje që të shkruje. Kalzeja dhe konfirmimin, lëtë. Po, po, që, që, ku e ki, që, me e-mail s'ho. Ma kanë që u e-mailin ato, hajtë. Qashtu, bravo. Gjalli mirë, falim në tjerë. Ha, më në është, që u dhe rëmatitin, hajtë. Ane zhok? Në loj që e trene. A pak në hes? Pak në i në ka pak. A kështë bërë një spetë të ndërë këta? Po, e këmë bërë një të. A, në anë e mija, mishë mësëllë ka stadion më i fërët me kamera, dhe se e ka mërzi. Në gëmë, qëre kontrolën të këmë bërë këtë, a pes gotë që ka është pa e ditë sotë. Po, së është rrugë, Adrina. Pa, edhe zgatë të, te edhe në mbese mu, hajde. A edhe në që nuk je për formacijën të porë? Po. A edhe në që je për bongë rezervë? Po. Edhe në që të mojë për shërë, zgatë, hajde, zgatë, zgatë. Qashtë, hajde. Ta këmë në nëshkru këtë ti, s'ki nevoj bubohore. E mojmë në kupin këtu, Gjok. Fandje, suksese. Hajtë. Delot, që pune? O Ljodhër? Që e trener. Qështë në Ljodhër? Mirë, mirë. A më dëka e kisha dhe një biznes tjetër të shka? Ja, ju. A i të punu dikën tjetër? Ja, ju kërkone. A, në mirë, mirë. Gëmë, Delot. Se, one ta këmë bo goti kontratën e kitë në nëshkru me e krejtë. Qysh më t'imre në shkru kontratën të ema? Ja, be, ja. Së më këptimre t'imu t'imre në thashe ki gati kontratën. A, ti kime në shkru, ti kime qitë. Ma sikët, krejt e ki, hazër e ki, merre në shkruje që të nuk kina shumë ku, hajte. Qysh janë kushtet në klub? A ko pagesa, qysh? Pa, në mëna, ma qysh me pagesa, pa, ngam t'imu. Që kje kontratë e jute, dhe rao dhe ku shkru, është kontratë e veçantë. A, pe, pe që t'ujtë në zira tonën, Gëmë, a për një të i këtë gutin, lejtorin e Real Madrid që ka lujtë ma herët? Po. E, une me vëllot Tina dhe me djollët miqës Tina jam në kontakt. Ata janë agenta, shtarë. Sekretori. Po, po, sekretori i ko këtë e-mailat atë, po nuk im rrimi shtashtë në internet, se ti ka lëzë këtë e-mailat, edhe ja këna njës dokumentat me tabo vizën ty me të qunë Real Madrid. Po viza për spojnë, po vane gjenja një vetë, kështu që ti që të vetëm thalet ljumë të ti. Atë në teone, dhe më honë, me bon prevoj e sene, rrugën e ki 264 euro në ato bozë, plus bonusët, 2 euro gjysë në gëllë, në shkruje ti, gjithë shkanë regullo, besaj që ti lotës ti në ma një bobën e kretë. Hecë, edhe ta një bobën tonë, hajtë, qashtë, bravo. Halatë kërë, qusë e retirë të në bravo. Hajtë, suksese, suksese. Do të më silë pak ma mirë, velot. Adin, të pak të mbili lejtartë me po që dhe me potaninë ty për ta. Hajde! A ka nëj pula nëj kënës për dëstin, me hongër. Dakë, frëngjesht e thash. Franca kufizohet me Gjermanin, kufizohet me... Yes, po më kujtohet. E di që... Yes, po më kujtohet. Iki, ik dhe lasht, ik. Dakër. Aaaa, ma te kësha vrat i shkon të tërkësha. Ma ma bo t'i kësht tjede që shtoj ma te kësha vrat. Pa së dasht me thirë bre lot, nuk o dasht. A ne pja thuti, ata thirë t'i thëmë. Të thuja. Ja, zgodzan. Me ta thirë tjetërin. Thelma. Tëbëli, apo? Te gjallë ki për zezit modë. Se hajë u konë një patriati malë, gjithatori malë e këti venit. Une nuk jam shumë i knoqën me ty, dësht ti me punu më halop. Aden, për më konën halop ma shumë i knoqën, dësht me punu më ti halop ma shumë. A në i trenero, me kam edhe oferta tjera, dhe që të dhe. Kush ka oferta tjera? Une. Te ja? Po. Ja, ja, nga veç pak, pëse nuk më kuptën, nuk më kuptëve, thejrë bënë ti. Qërë onë të këmë bo goti kontratën, 264 euro ekip rrugën netë, ama dolin pasër ta, dolin bank me të porin. Plus ki bënuse, për bënuse të fulle ma vunë, nuk o nevoj me këshyrë. Vesh ty të këmë bo qëtë kontratë, kërkujnë atjetër. Se këtu mas një viti, në kontratë thuhet që kina mja njës bisedimit me Napullin e Italisë. A vëdin, po ty që atë vynë dhëtë edhe me po pravuj pak ma shumë. Që ke kontrata veç për ty, për kërë kanë ditër, aman, zaman, mëse balaf me tjerë. Okej, ka për në shkruje që të se jam të pritë edhe tjerë, nën, hajde qashtë, brava. E, mirë, mirë. Ah, brava, brava. Hajde, urime, sukcesa. Hajde, hajde. Gëmë,
Se te e din që më të një bo, për një në akon bashkë lëse tonë, në qështu? Po. E, unë e fulla me tonë, a e më kalëzaj që i ka nevoj për të drumë, ja këmë përësit 5 metra drumë. Që që lejëse në akësham jë vinë drumë. Kënë drumë dhe të akon bo gati. Ti ketë që ki me bosh dhe që me në nëshkru, dhëtë halamaj për nu, miri, nuk i kesh, ka për në nëshkruje që të, atëm se kina janë të pejtë e lejtor tjene. Ne për marron për lezaj në shpjell dhe të abin ejser. Gëve shpak, qërë. Qërë, ku ashtë edhe sekretarit dhe shmetron. Atë vise dhe pak për natë. Beje në boni njëri që njoni një far agenti i Galatasarajt. Beshiktoshit ke? Beshiktoshit, për. U orën kësëv, unë ka të përcilë ty. Unë thiri mu që edhe këtu i kam e-mailat për skorrit, edhe po ta libi me emër mbi emër, ta qatë fijisht e në lot aman zaman për vitin tjetër të abema. Dhe të veshle të bani përëvuj dhe të TSN e në vyt, ka për në shkrujisht të, edhe kësë me ti, hece, hece ti, bone ku! Ti, qatë, qatë, hëmë, bravo, ti me milet rashicin e me këta, bravo, bravo, e, qashtu, e në shkrujisht, mirë, hajta, ec, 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 kalëfsh një, ditën e mirë. Edhe që kështë kësë e këtë urë. Belgjën të në të një blerë, gani. Se ju e një djemë të bashkës. Dhe më honi një pakashën se më konë djemë të mi. Ju në bashkën e një. Këm vull me tonë që të e kini kontratën. A më ngërë. Se këtë në kena. A dhe vitë sa për prevu ju vë një uen. Që ku edhe sekretori, bejmë ka bo njëri, e-mailat i kam këtë që të... Pa. A dhe vitë pak më nga. Me se bani laf me kërkën. Po, orë njoj Manchester United, edhe ju ka lyp ju me emën me mbi emën. Tha djemë të boshës aman zaman për vitin tjetër. Tha letë bojnë prëvuj këtë, tha vitin tjetër i morru. Kështë që të e kini gati këtë kontratën, masë jini dy vlasni, veç një kontratë gjakon bo, në nëshkruni. Po, ta rezujmë për trajnë e njerë? Bile kushtat mi këshirë, që shë janë. Ua, këtë i këmë kryjën e, këtë me boshën i këmë fundë, në nëshkruj, në nëshkruj, në nëshkruj, në nëshkruj, në nëshkruj, në nëshkruj, në Vaš dani, vaš dani, dirmi ti, dirmi. Dirmi mir. Ja, sekretar Tina dirmi aboni kontrat mad veçant. Ja, e meriton rinore. Ka kontribu shumë këtë klub. Valo e dhënën për besej belot edhe mirë për jabon. Ka orë ku a burë me më lërsu. Ka orë ku a më marë. Ja, për je lejtar me prevurë, edhe një jabon veteran këtë. A unë qashtë? Qashtë, qashtë. A unë sekretar zhë qashtë? Po, e vërtit. A ja qëllova? Ja qëllova. A e thash mirë? Mirë e ke thonë. 600 euro nëhtë. Po mo, bello, 600, 600 e këm posë e burë. 600, 600, 600. Rrët e pak e burë. Pa pse për e në gjëmën për kopës mas shifra 600 euro? Pse s'po menem pak ma lërë, me menu pak për tardëmën. E t'jo liri. Ty din që tashon një mboj internacional, për njëjën klubet e mdoja, drejturat, agenda, dhe onë qështu sekretar. Pa e vërtit, qështu. Që raj, letë fëri sekretari. Edhe më ka nërë dhe i me larinar. Pide klubeve të mdoja, bile një unë jo shumë klubi malë i rëndësishëm e tradit. Po ti më se balaf. Me kërkën se gjena për këtë një djerë, këta jam të rija dhe në. Kështë që ty është të lypë një klub i malë. Kësh? Milano uja. Kësh për më lypë? Milano e Italis. Milano mu për më lypë a? Po lypë, lotë, po është sotë. Që gjojnë, apo rrenë rrinë era? Po mo, po e lotë, qatë një o e lotë. Hoj, gjojnë, për një me e kam, më kanë qua dhe mirë, për e kjo zbesera, e se këtë është. Qërë, qërë e mailën. Që? Pshë? Kje, ama amate shumë? Po lejë, lejë, ama amate shumë? Po e gjuë bateria, o shumë, lejë, që në nësë. Po rrinë, për një me me burë e kam. Në kom bo lidhje t'kallë zëhua, kom bo lidhje me klubet moja. Erë njëri më tha me emën me mbjemen, ri, nëri. Edhe dhe që më tha me li. Thanë për vitin tjetër, në 2023, po, verës. Se njëri nuk ishin pore, diqka ishin në hargju, këshin në nëvua, këshin dru kulmin e stadiumit. A nuk di diqka, veç tha emën, mbjemen, ri, nëri, 2023, gësht. Që do me kompo me sytë me. E vërtit është, nërë, e vërtit është. Edhe bilin gëm, linerë, për gatë, ti më penzionu atë. Qështu e më thënë ata? Si Maldini, Ibramovic e këta. Qështu e, ngru, më zë vopë tokë. Ani, lot, ani, mirë është, për në shruj, u kry, veç që 600 në rrete pak. 600 euro në të edhe bërësh një shetë euro të paguj. Lot, për 70 euro bërësh gjenë atë kur gjësë jenë, lot. Ani, 600 euro edhe bënuqësë. Qëfar bënuqësi? 25 euro në gëllë. Adin, ty të paj 25 euro, sa ty në tjerëve e bona ka 2 euro gjysë në gëllë. Pa ti ma si sën jep gullë, t'ave i baj 25. Jep e se dha gullë, që është dha? Ku është jep gullë, t'ja? Pa jep e se sën jep alinerë. Pa jep 25, që 50 për t'a bëj? 500 për t'a bëj? 5.000 e ki bënës në gullë nëse jep gullë.
Që ta shkape në shumë, 5.000 euro bonus, unë për në shuj. Gajles të kam, ta baj pësa mësë. Mësë mësë mësë. Pa jo me pësa, pa me në që jep gulla kjo, pa kjo kjellë që. Le, në shkruj e ti, u kryj kje punë. Pa marrë ta në shkruj, që ta ban goti sekretori, ta në shkruj. Pa, që s'ta shme njerë? Thëm të të vendru. Pa korbe në kënda unë e te ongën. Ma kone, lot. Pa qka s'ta kone të beti? Sorë me zbi kone. Ma kone, lo, që me botë është, që përshamu një fmi 12 vjeqor nuk mundet me hongër sa hok unë. A ti pse? Se aj nuk ka kapacitet, përshamu nuk ka pish, nuk ka mush, unë e kam pish në lotë, ton kjo pish do të mungi diqysh. Pa ti e ke bon kitë pish, e ke bon sa si e kon qështu, edhe ketë të hongër folë, se të më analizuënë. Se të punë me paguti, ja, se shtë i dërë në gjepë, gjordë me në gjepë. A, se të folë, ti në një ka na i bërcuka, qka, qa ti qishë për porë, më zëmë bërë në vese për të hadreqit, bibë në brëllë, krytë për mundit, a thëj. Qërë be që ke punë, qërë? Gjashtë të drejnë, jepi, që se zanë e ke punë? Më ka mund një menë e mi thirë të atë të drejnë me të bon ftyrë tonë atë. Ose me të apru një cistem, me të drejnë para shpiz, me të lëshu slofin edhe, pe, një. Personaliteti keqë. Qka? Qka? Pa falde? Pa bali lot, nisa ti thujet një fjoll, tani onë njo, ti njo, edhe që shtë knau që mbojnë alaf. Pse be ki gjithë të shumë si të leze tau, ti një fjoll, ane, me... Gjithi ki fjoll me të knaus, që me shumë knaus, këna mu knaus. Qëtë? Pa dolim në rraoj timës. Del, del, del ta unë drejsh që rraojnë e naunës ta unë. Mësë pa ba, E gjon, mos e le dhatë me mu se drejqit hanë, që të të vroj, a i vartë bëj. Që i ka thuk bëse për të hadë drejqit për të fshin? Sa për me bënë kontratën? Po që ka kontratë ty e gjon? Qysh mërë për që ka bali laut, për njën pjesë e klubit? Unë që shumë kona të të përnu në tezgë, e ardhëm kë morë, ma ke premë të venin e punës. Për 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 të nëshë, ma qëre, që ke o kontrata që ka këmë bo lejtarë? Këtyre djeve për shumë këtë, ku shkru në venin i punë, ka këmë bo futbolist. E ty që tonë nuk për di që shme ta bo. Për shkrimin e vendit punës, po me ndonë lata. Po nuk e di, valojnë në. E, bojmë kështu. Hajde të si në pështela që anë i ka klubi, hanë edhe pinë papore në klub, edhe gjdo ditëm të dhonë ka 5 euro ty. 5? Po pak për e në bali lotë pasha zutin, e 5 euro shenë e kësha hek për përdërimit krejtë, s'po ka vlerë. A thërë ma tjetërin? Lalush, që po mirë që ke puna e jam. Edhe më sëmë thërë më lëllesh. Me mu, mu, mu lizeto vjetë, se drejqit hanë a i vartë bëj. Gjoja njerë. Qa i e ka thu? Që leqë ka pëtëm. Ja, unë me stërë drejta të liriz të shprejës njëri të në kërës ka më pajtu. Me lëllot të ndërë këtë u më keqë këptuve, po okej. Okay. Po shkaj. Negociatat për kontrolë tonë e vazhdojnë. Hajde, hajde, tërë ma tjetërin. O, oh, shem leo sekretar, bre. Qa se u kry, lot, qa se u kry. Hajde unë nani, hajde unë nani. E, kush është kjo vajzë? Motra. Motra? Iu, ne una! Qa ki këta unë? Vla. Po, zëtën e malë, që ta me ki më e trejtë që unë? A ti më qesoj e këtës me ke kalë gjumë më e trejnë? O, së në karo pu unë e trejnë. Po, veç unë e së dje mardë me ledzu kontratën me këta edhe me këshurë qka po në shkrunë se që zdi sa herja keni ngullë. Në s'ka gullë, s'ka gullë. Bilak! Falla te. Djallin atë shiken. Djallin? Qusë për adresin. Hej, hej, a jetë në mamanë? Bilak, a jetë qëmë? Jo, ashtë të me zë më bëndë dhe më në qëtë më të më në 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 m Se për i vynë latës me konë vetën me këtë qikën. Intimitet. Silvu plie. Frangjesht e thash. Franca kufizohet me Gjermanin. Posht kufizohet me Zvicrën. Nalt atje kufizohet me Belgjikën. Mos t'jo hinë hake dhe atyne. Edhe pse ishin shumë tash për me neve. Kënej kufizohet me këtë pjesën pej...
Binak, hajt binak, vazhda. Selvo plie. Qëtasht, dil ti tani të thrasëm edhe njerëna. Thrasëm e njerë për kontrat. Visht konsultuemi me mutrën, se lata për ka nevoj. Shumë djalli mirë. Shumë djalli mirë. Alo, pa, gati e ka kontratin, la, që? Qumaj se patate e që kontratin, qumaj. Po, Lot, a, qka e dhoni se kom një telefonat me urgjens? Qa, po, qu, qu. Faleminderit. Nuk po muj me dal, Lot. Vete, ndrysh, njënin e kese, një klub. Kare në abonë, me talë shumë venë. Ju kërkaj fali, ju kërkaj fali. Vete, pa shpejtë. Ane, qësh je? A bëtë këjtë e una? Po, qësh jo. Alla hile, apë më nga vesh pak zama. Qëk, qëk, hajte, pak nga më zama. Ua, pësë shumë rohe jo normalja. Qëka është dashnia për ty? Qëka dashnia? Po së ti, unë nuk kom dash na jazë. Që si jo ka lipjo të pastazute? Adin, lullje me thera që nuk i ka një erë, kërkësh. E kushë lullja, ona? Po. E therat? Therat që po më refuzer. Nga, se nuk di në më kone afrë unë shumë. Zdi, valoj zdi, se qef, kam amon nuk di. Ngresi dëstin, a pa del një natë ndork me mu. Ajne klejnë shans. Që unë e ty të peshtot në. Ti e pagun tonën e në temen si ju këtu në peshtit një pinjel që shpagune. E sovjet i kiti lot? E sovjet i ka ma? Vesh pak. 2022, 1977, 45. Ku, ku e nëmë, 45 i 5 në, jo për majëri jam. Nëjse, skorën si kje, për që shë kje jam Orhidea. O, no, shmarë ahle. E, që dhe me thonë? Lule. A, dhe me thonë të janë lule ki? Jo, jo, është loj i lules. A, loj i lules. Dhe me thonë si lullë bëzhurët. A, dhe si loj. Po. Por, zhjo dhe në pa deli dorë me mu. A, dhe në mes ma presh. A, ko dorë, as ko dorë për që dëstit. E, la, është të këmë bo marveshë me lejtorët, e kam ditë gëzimi një set, për shkjone që tjenë në planet në Gjilan. Ose që dënë në Gjilan planet, që është dush, ha? Ani veç me marrë dhe vlaun. Ta ozame, nuk kry, s'ka të një. A, va. Shma kujtë të berishet, mollet e berishes. Kur t'jo hinjë shumë shkive, ka. Qështë të që faja. Se për ndryshën e ku mytë shumë shkive. A të mas luftë, ma shumë. Po edhe në luftë, pa, ku mytë të gjeshëm. A, mas luftë, kësi, civil, këtë më hinja simtar të ty në qakë në gjithë. A, pa. Hajde. A, të shke për me në shtë në gjithë, për gjithë. A, të hinë beretën e të... Qa, a me putë një bëjpa? A shë përzi? He? Pa shë zë u të mesh pas kamrana. Shë më të abrejshë. Që është të këshyri lotë që po? E, e, dhe të e vesë këmër qyri. E marë që të cupë se këka e mirë. E, pari, pa, që s'ke e mirë për ti? Që s'ke e mirë për ti, hajë? Kjo botë mirë? Palim dhe jërë. Që rëve se pasë u shumë, të nërë. Kapni, hajë, merë.
Ka, mere që të cërë mish, mere dhe me të mësase. Kape. Drejnë është ti që të iki, mere, ha? Blina ka pëtëti. Kape, honi, mene. Mene, se këta për juve, mene. Hajde, qashtë, hani. Hup. Bravo, le. Rener, bëdë mërë, le. Hajde. Të mba të shënë të pëtë. Për qërë? Për vitë. Eh, my nana res mia. Te shakon gjall. Me po që të binakun qysh ka departume. E me shfar elitat futbolit është të nej. Eh, my nana res mia. Brevori ty lulla të musht. Vërre, vërrezat e qytetit, rruga Gjelal Lësha, në stenon, të vërrezat. Që po më qërni? Për nësi aljot. Pa që me një se gjau? Me femën këtë dojë, lësë drejlë. Hajde, ollo, hajde, me fasonë adi shka. Shleturën të pushtë, Të legojnë e gjau, rrese nejse, mas nejse më në me të si qaj. Po, ku del njëri me femën e i mërë në qashtu sa me veti? Mas, pa të i s'kam privuj. Po, ku ollo qika? Ani, që shi? Mirë. Qësh papëll, me qësh papëll, sa pëtë, sa mirë. Ani, vëllën e sen. Po, s'po di qka. O, qka duhet me. Po, ka dole, o ljotë, se këthot është. E, pa, e pos. Ani, a pa vje me punu të esë cilota? Qa mo me këne besë pjeha dreqi? Vje me punu të efë cilota. Po se ti se s'tja moj. Pa një atë për ka fru. Fuk. Hajde të efë cilota. Po s'moj si jo me punë su me StarTech. Pa e di, ani ti vazhde, për në StarTech, në drejmë notës hajde të lota. Po qka me bon atër? Pa qa mund është me bon ti? Po se di, qar pozite moj atër me marë? Pa, pozite, qësë... Që janë bazike, me dritëshym. Më falë, vishë pak se po më keshë kuptanë. Po? Po. Tërhiqë. Qa keni, qa kiti nevoj? Qa ka nevoj në? Po. Cutie pie. A mos me lezëtar se pëtë hadrej që vita është i peronin në bërë të nëzirë për guje. Me mundi keshë. Më falë, Balilov. Shuj! A po vjen, a s'po vjen, te e cilota me punu. Qëk e ki vlohën, vete. Majmën, më s'ma më zhitë rasë, të dëjë që të thonë. Qëka me vlohë? Që është dushën e sen zgëdzej me thonë. Më tutët! Se këm pas rejë njëre këm kopë këjtë për tavëllin e gjipë, e gjipë. E ta shë më tutët. Më tutët kërë, kështë të më tutët. Bëzë më mirë. A pa vjen të efë cilota. Pas mi e unë rrugën e ki. Qka po thote? Që është dush, se në zgëdemi thonë. Hajde bre. Ani dhe hajtë. A pa vjen? Ta olë, me shkëndohu. Hajde, ama dhe ureshte, hajde e thejna dhush pak. Po së mëj se e kom dhurën e dopt. Hajde bre, hajtë se shkëllitë, në orë, sama. O,
budalo, o njëri i trenta, jemi rriti normal? Po femën është betraj nërë? Që është bazo? Femën është. Që që dhe zesni ba? Mirë. Raje lotë. Martesa jonë është bukur ku nërzimi dashuris. Qëllëta, që ati me që shiu kësha him, fake, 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 thi. Qëllë e i ranion një kësh. Ftyrë më në ka marrë pasha zëtin, e ati si aty e thike, ty rrë, ty shysh, kësh këtë. Hajt, da unë. Vesh me dashe. A krive, Bina? E kriva. A zëvë, djem. Ishtë bo një kosh e kja rruga. Gati, të ro. Ro. Metal shuë pejt dhëtet katë. Pa. Pues no van. Pues les ataba en un hoyo de chao. ¿Chao? Ai që lejtë, mosh? Ti e dhe që një po një internacional. Pam një e ke klubet e noja, kom bo lidhe me gjitha, me trenera, me kej! Tash, është të të vëzhgu një klubi mati. Me dhonë e italisë. I me jo më ka që e një. Tre, kode, aksë. Hajde, ollon, hajde. Hajde për vasena, hajde. Hadë. Kaja. Ura, ura. Ura. Pak ma pak.